suitat e muzikës klasike deri te këngët e jashtëzakonshme si ti o Shqipëria ime që ligjëron që rrjedh në këngë e ligjërime Shqipëria. Etrita Ibrahimi është në lidhje të drejtë për drejtë. Etri, ma tregoti mua për publikun shqiptar. Pra, Fehimi Ibrahimi ka jetuar dhe ju keni pasur kur ti ke qenë vogël ose ndoshta kur nuk ke qenë fare, po ndoshta kur ke qenë vogël padyshim, ti e di edhe më vonë që këta të tre personazhe shumë të rëndësishme me prodhimtari të jashtëzakonshme dhe që kanë qenë të rëndësishëm për vendin e tyre, kanë pasur edhe miqësi. Shkonin njerëzit nga lart poshtë, ajo ndërtesë nuk mund konsiderohet vetëm e njërit ose vetëm e të dyve, do të duhet teknikisht konsiderohet vetëm e të treve. Ti ke reaguar dhe e ke ndier veten të ofenduar që portreti i Fehimi Ibrahimit nuk është ashtu, është kështu? Ti e lënduar po? Mi mbroma një radi dhe faleminderit shumë për këtë lidhje në Skype. Sepse e vlerësoj jashtë mase. Jam lënduar. Kjo është e vërtet, por jo për faktin ndoshta që mungon portreti i Fehimi Ibrahimit në atë fasadë muri. Më tepër më ka lënduar mendimi për të po përdor ndoshta një fjalë të madhe e për të denigruar një figurë të këtij vendi. Ndoshta për të më goditur mua që shpesh herë shprehem kundër mënyrave të ndryshme të qeverisjes së këtij kryeqyteti, ndoshta për shkak të ignorancës sepse ndoshta nuk njohin rëndësinë e veprës së Fehimi Ibrahimit në historinë e muzikës shqiptare, ka shumë ndoshta, ka shumë pikpyetje, por sinqerisht më ka befasuar dhe lënduar kjo zgjedhje. Jo vetëm si vajza e Fehimi Ibrahimit, por si artiste në radhë të parë. Patyshim, ti je artiste në meritën tënde, artiste pianiste, shkëlqyer, artiste në meritën tënde, do kisha dashur shumë të flisja me bashorten e Fehimit, pra mamën tënde, Vera Ibrahimit, cilët nuk do t'i ndajem derisa ta marrë në studio, sepse si njohse e jashtëzakonshme letërsisë e komunikuese e shkëlqyer, kemi çka të mësojmë, por kjo do të jetë në të ardhmen. Ndërkohë, duhet të pyes, keni patur ju një lloj komunikimi në ndonjë moment, një pikë takimi me institucionet drejtuese të bashkisë, se këto tre apartamente do të bëhen, këto dy apartamente e di me garanci, do të bëhen dy muze. Po në qofë se ato të bëhen dy muze, nuk mund të kalosh në një katë bërë sikur se ekziston asgjë, sepse aty ekziston një muze tjetër me një piano të vjetër ku janë luajtur, ku ka kënduar vaçja, ku vetëm kaq mjafton, vetëm të thuash ku është ulur, ku e ka pirë cigare, çfarë ka thënë. Dhe ju jeni atje për të treguar, pra është folur në një moment për të bashkëpunuar dhe për të arritur diçka? Realisht, na ka ardhur një kërkesë nga bashkia në përmjet personave të tretë për të dhënë shtëpinë për muze, por ne nuk e kemi pranuar. Mamaja ime në radhë parë dhe unë e mbështes. A mund të di pse nuk e keni pranuar? Në pamje të partë kryohet përshtypja si kur muze, kadare, agolli, Ibrahimi, pse jo? Sigurisht, do t'ishte diçka shumë e bukur e parë nga ana muzeale, të themi. Do me thonë, tre muze në një palat të vetëm, nuk besoj se ndodhë në ndonjë... Në ndonjë setting botërore, kja. Exakt. Nuk besoj se ka pasur tre artistë të kësaj rëndësie që të kemë banuar në të njëjtin pallat. Dhe e parë në këtë këmbëvështrim është shumë interesante. Por unë dhe mami, mbi të gjitha dhe unë sigurisht, ne jemi shumë të lidhura me këtë shtëpi. Këtu ka gjithçka të jetës sonë dhe dëshira ime, personale dhe mamit gjithashtu është që nëse do të bëjmë muze këtë shtëpi, do të donim të bënim vetë, pa ja që duar dikujt tjetër, qofte dhe bashkisë të Tiranës. Pyetja e fundit për ty, Etri, është kjo ngjarja e portretit Fehimi Ibrahimit në ndërtesën ku ka jetuar gjatë gjithë jetës, si një njeri i rritur e artist i jashtëzakonshëm edhe kompozitor i madh. Kjo është ngjarje finale, apo mund të zgjidhet, sepse gjithçka mund të zgjidhet?
Realisht, Adi, mua, ajo piktur nuk më pëlqen dhe kam shkruar edhe publikisht. Ka dalë si një kuadër i realizmit socialist dhe të them të drejtën nuk, nuk do të do, jam e knaqur. Dhe me ndosh që në mëzgaboj, nuk e di sa e drejtë e kam, po Fehimi Ibrahimi nuk ka qënë kur antar partije në një sens. Absolutisht asnjëherë, absolutisht. Dy personajet dhe tjerë kanë qënë në atë kohë. Shumë njerëz e kanë menduar se ka qenë antar i partisë, po jo, asnjëherë, ai ka qenë apolitik totalisht dhe politika e tij ka qenë gjithmonë vetëm arti dhe arti shqiptar mbi të gjitha, muzika shqiptare, sepse është përpjekur shumë për muzikën, për këtë zhanër profesionit të tij natyrisht, por për Shqipërinë në vetvete, sepse të mendosh që ka luftuar vetëm 13 vjet për ta futur muzikën shqiptare në UNESCO derisa arriti, do të thotë që ka qenë një njeri që për muzikën shqiptare ka pasur një dashuri të veçantë dhe për atë ka luftuar deri në fund. Tani duke u kthyer tek portreti, unë edhe sikur të ma falin tani të më thonë që do ta bëjmë, unë personalisht nuk e dua më. Nëse do të kishte qenë mendimi për ta bërë, sigurisht, pavarësisht se piktura nuk më pëlqen, do ta kisha vlerësuar, por tani është vonë tashmë. Etrit, falenderoj me gjithë zemër. Shqipëria rrjedh gjithmonë në këngë e ligjërimet. Çfarë do që të ndodhë. Falenderit Etri, dashur të rishikues, ishte Etrita Ibrahimi, e bia e Fehimi Ibrahimit, kompozitori arzak.